Mirë se vini në Ditari në orës 9 në A2 dhe pas pak do të ndiqni. 8 drejtor në Shkodër i binden urdhrit të Ramës duke dhënë dorëheqje në qarku i Shkodrës pritet të jetë starti i zbatimit të skemës së dorëheqjeve dhe në prefekturat e tjera të vendit. Reforma në drejtësi prek dhe studimet në Fakultetin e Drejtësisë pas 12 vjetësh. Studimet në këtë deg nuk do të jenë të ndara në 2 cikle, por në një program të vetëm 5 vjeçar. Frushti rikthehet në Shqipëri, paralajmërimi vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila thotë se pavarësisht mbulimit të lartë me vaksina, vendi ynë, Greqia, Qekia dhe Britania e Madhe kanë humbur statusin e çrënjosjes së fruthit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt me këtë hapësirë informative Ditari në orës 9 në A2. Do të keni mundësi që në hapësirën në vijim të merrni informacione shtesë nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm. Giuseppe Conte pranon mandatin për krijimin e qeverisë së re italiane. Partia Demokratike dhe Lëvizja e 5 yjeve u dakordsuan për një koalicion qeveritar duke shmangur zgjedhjet e parakohshme. Matteo Salvini bën thirrje për protesta. Të nderuar shikues, me aktualitetin politik të orëve të fundit e nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot. Drejtorët e prefekturës së Shkodrës i binden urdhrit të kryeministrit Edi Rama, i cili u kërkoi dorëheqjet një ditë më parë. Kështu kanë lënë detyrën drejtori i hetimit tatimor të Veriut, Agim Shimaj, i emëruar më pak se 2 muaj më parë nga ministri Anila Denaj, drejtori i drejtorisë arsimore Kadri Ymeri, drejtori i bujqësisë Mustaf Kraja, drejtori i hidrocentralit të Vaut të Dejës Luan Heta, drejtori i postës Shkodër Edmond Emini, i cili është njëkohësisht edhe kryetari i PD-s Dega Shkodër. Gjithashtu kanë dhënë dorëheqje drejtori i administratës së zonave të mbrojtura Agim Dardha dhe drejtori i shëndetit publik Astrid Beci. Ndërkohë, për drejtorin e spitalit të Shkodrës Ardian Dajti nga ana tjetër nuk është dhënë ende një konfirmim për dorëheqjen, edhe pse burimet thonë që edhe ai e ka firmosur ikjen në zbatim të urdhrit të kryeministrit. Ndaj këtyre dorëheqjeve reagoi Dega në Shkodër, e cila e cilësoi të paligjshëm urdhrin e kryeministrit dhe nisjen e ndalimit dhe instalimit të Partisë Shtet. Demokratët kanë akuzuar Ramën se po vendos Partinë Socialiste të Shkodrës në duart e Tom Ndoshit, por fillimisht po i spastron atij fushën që më pas të përcaktoi drejtorët e ri rajonal për qarkun e Shkodrës. Ndërsa vetë socialistët paralajmërojnë që zhvillimet në Shkodër do të shkaktojnë një efekt domino. Ristrukturime rrënjësore do të ketë edhe në deg të tjera të Partisë Socialiste, duke sjellë me vete shkarkime në radhët e drejtorëve të qarqeve, ku rezultati nuk ka qenë ai i dëshiruari. Ristrukturimi rrënjësor i PS-s në Shkodër do të jetë vetëm fillimi. Shembulli do të ndiqet edhe në degët e tjera në mbarvendin, ku rezultati i zgjedhjeve mund të mos ketë qenë ai i dëshiruari. Deputeti i Shkodrës Luana Rusha po për aty CNN se kryeqendra Veriut nuk është e vetmja dele e zezë e PS-s. Ashtu siç u deklarua edhe të mërkurën pas mbledhjes, Partia Socialiste analizon në çdo qark rezultatin e zgjedhjeve. Edhe qarku i Shkodrës po bën analizën në strukturat e PS-s për të parë rezultatin. E njëjta gjë do të aplikohet edhe në qarqe të tjera. Për sa i përket kandidaturave, ato janë konsultuar me Partinë Socialiste të Shkodrës më herët, nuk janë imponuar. Deklarata e deputetit të Shkodrës është në të njëjtën linjë me atë të sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste pas mbledhjes së kryesisë. Fakti ngritja dhe rigjenerimi është një proces që për shkak të edhe të zgjedhjeve do të zhvillohet në të gjitha bashkitë, por një fokus veçantë në Shkodër po të kemi parasysh që në vlerësimin tonë, në rezultatet politike tonat, në disa palë zgjedhje nuk kanë qenë ato të dëshiruarat për partinë më të madhe të gjithë shqiptarëve. Por për ish drejtuesën politik të qarkut Shkodër, ish ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, nuk mjafton thjesht zëvendësimi i njerëzve, por një reformim i thellë politik i brendshëm. Reform politike brenda familjeve politike, reform politike që të sjellë një kulturë tre politike, një sistem tri llogaridhënies. Në pritje të dorëheqjeve nga Shkodra, 10 drejtorë rajonal të tjerë në mbarvendin janë ende të paqartë mbi fatin e tyre.
Partia Demokratike nga ana tjetër paraqiti të tjerë dokumenta që sipas saj faktojnë se Agim Kajmaku dhe Jorgo Toto i kërkuar në Greqi për falsifikim parash janë i njëjti person. Ish deputeti Gens Razimiri tha se kryebashkiaku i Vorrës tashmë duhet të ishte në pranga, gjë e cila nuk ka ndodhur pasi sipas tij ai gëzon mbrojtjen e Edi Ramës. Sot do të paraqesim një tjetër fakt që rrëzon çdo mashtrim të Agim Kajmakut se nuk është Jorgo Totoja i arrestuar në Greqi. Ky dokument, i marrë nga sistemi i TIMS, dokumenti numër 1, është me foton e Jorgo Totos në pasaportën me numër Z 014 8497, me të cilën edhe është arrestuar. Dokumenti i dytë është po ashtu i nxjerrë nga sistemi i TIMS dhe tregon pasaportën me emrin Agim Kajmaku por me të njëjtën foto, si dhe Jorgo Toto në pasaportën me të cilën është arrestuar. Krahasimi i dy fotove, që janë të njëjtit person, vërteton se personi i kërkuar në emrin Jorgo Toto në fakt është Agim Kajmaku. Provat janë të pakontestueshme dhe Agim Kajmaku apo Jorgo Toto duhet largohet dhe të merret i pandehur për veprën e tij penale të kryer në shtetin grek dhe për veprën penale të mashtrimit në deklarimet e formularit dekriminalizimit të kryer në Shqipëri. Por ai nuk largohet sepse e mbron Edi Rama. Edi Rama e mbron sepse ai është përfaqësuesi ideal i modelit kriminal të qeverisjes. Edi Rama hesht njësoj si mafia me kodin e omerta, sepse Agim Kajmaku ose Jorgo Toto është simboli i kriminalizimit të qeverisjes nga organizata kriminale e rilindjes. Edi Rama e mbron, sepse si shprovuam dhe një ditë më parë, me Kajmakun dhe Kajmakët e tjerë ai ndan paratë publike të grabitura shqiptarëve me tendera me miliona euro. Tashmë në Universitetin e Tiranës, studimet për drejtësi do t'jenë 5 vjet. Ky ndryshim bëhet edhe si detyrim ndaj ligjit të arsimit të lartë dhe reformues në drejtësi. Dekani Artan Hoxha sqaron se pas shkollës së lartë të gjithë studentët janë të gatshëm për të hyrë në tregun e punës. Fakulteti Juridik shkëputet nga procesi Bolonjës për reformën në drejtësi. Pas 12 vjetësh, studimet në degën e drejtësisë nuk do t'jenë të ndara në cikle, por në një program të vetëm 5 vjeçar. Dekani Artan Hoxha tregon se në përfundim të shkollës, të rinjt janë gati për tregun e punës, ose për kualifikime të tjera, për të bërë gjyqtar apo prokuror. Pas 5 vjetësh, studentët përfundojnë studimet në Fakultetin e Drejtësisë. Janë të gatshëm për tregun e punës, nëse duan të shkojnë avokat, do të bëjnë shkollën avokatisë, nëse duan të bëjnë gjyqtar prokuror, do të ndjekin shkollën e magjistraturës. Ne do ecim paralel me dyja programet, ata që janë me programin e vjetër, me sistemin e vjetër të Bolonjës, ata i vazhdojnë studimet po njësoj, por kanë program të ndryshëm nga këta që vinë në vitin e parë. Këta që studentët e vitit parë kanë avantazhin që fillojnë me një program të ri, kanë avantazhin që në përfundim të programi e kanë fushën e punësimit më të gjerë. Shkëputja nga sistemi Bolonjës për këtë degë është detyrimi i ligjit të arsimit të lartë dhe reformës në drejtësi. Modeli i ri i kurikulave është marrë nga vendet fqinj dhe në programe është integruar edhe masteri. Ky program i nxjerr studentët që futen në vitin e parë në një program tërësor 5 vjeçar, master të ciklit të dytë të studimeve, do të thotë që këta që hynë nuk ndjekin programin e shkuar, po ndjek një program të riorganizuar, i cili është miratuar në muajin korrik nga Ministria e Arsimit. Por në program janë futur edhe këto elemente të reja që lidhen me reformën drejtësi, që është një sfidë tjetër e Fakultetit Drejtësisë. Studimet e larta 5 vjeçare nisin këtë vit akademik, vetëm për 640 studentë të rinj të Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin e Tiranës, ndërsa në universitetet e tjera publike dhe private, kurrikulat e reja pritet të zbatohen vitin e ardhshëm. Në vitin 2003, Shqipëria u bë antare e Kartës së Bolonjës, së bashku me shumë shtete të tjera të Europës. Me ndryshimin e ligjit të arsimit të lartë 4 vjet më vonë, universitetet shqiptare nisën të zbatonin programet e ndara në 3 cikle studimi, bachelor, master dhe doktoratur. Pas mjekësisë dhe drejtësia sot i thot lam të mirë sistemit të Bolonjës.
Të nderuar shikues, tek reforma në drejtësi, efektet dhe produktet e saj të dhënë në kohë dhe parashikimet për të ardhmen do të mbetemi edhe në diskutimin e këtij mëngjesi. Zoti Gerti Shella, drejtuesi InfoChip, është bashkuar me ne. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes dhe kënaqësi që rinisim këto diskutime tashmë në prag të sezonit të ri televiziv. E domosdoshme të rinisim. Në fakt, InfoChip është treguar shumë e vëmendshme dhe i ka pasur në kujdes, ka qenë alarmuar vazhdimisht për atë që do të ndodhte para reformës dhe tashmë kur reforma është në punë sipër. Duke parë materialin para prag të përgatitur nga gazetari e dhe po flisnim bashkë dhe për burimet njerëzore. A është problematika kryesore pas reformimit të sistemit njerëzit të cilët do të vinë të rinë dhe të rejat, brezat e ri që po përgatiten, por nuk e dim, a janë të gatshëm për t'ju futur tregut punës? Pyetja shumë e drejtë, materiali ishte shumë interesant. Në vlerësimin tim ajo është një reflektim i shqetësimit të vazhdueshëm të ngritur lidhur me dy procese paralele të cilat nuk kanë qenë të sinkronizuara me njëri tjetrin. Nga njëra anë procesi vettingut që ka boshatisur gjykatat, kur rrjedhimisht patrupë gjyqësore nuk mund të pretendohet asnjë cilësi efektive apo dhe shpejt, dhe nga ana tjetër një mangësi që është artikuluar për këtë reformë që teksa vettingu ka përparuar me një dinamik disi të përshpejtuar, nuk ka qenë apo nuk mund të thuhet e njëjta gjë lidhur me zvendësimin e vendeve vakante në sistemin e drejtësisë. Kështu që është një reflektim apo një masë e marrë në funksion, gjykoj, besoj, ky duhet të jetë motivimi për të shkathësuar më shumë procesin e prodhimit të lëndës parë për gjykatat. Lëndë e parë për gjykatat sigurisht janë gjyqtarët. Aktualisht që flasim për shkak të procesit vettingut, gjykatat kanë rënë diku 80% të stafeve të flasim këtu krahasimisht me vitin 2015-2016, kemi gjykatat të cilat kanë rënë edhe 100% dhe punojnë sot me gjyqtar borxh, pra literalisht borxh. Këtu mund të marr si shembull gjykatën administrative të Shkodrës, ku ajo qysh në fillim të erës ka patur pothuajse gjysmën e stafit që duhet kishte në vlerësim të parashikimeve që bënte ligji për gjykatat administrative, pra nga 4 ngelen gjithmonë 2, dhe kjo ka qenë situata në Korçë, në Gjirokastër, por me procesin e vettingut iku fillimisht një gjyqtar, iku kryetarja dhe tashmë janë deleguar 2 gjyqtar, në mos gaboj, apo 1 gjyqtar borxh. Shumë kryetar të gjykatave të rretheve janë gjithashtu të larguar për shkak të procesit vettingut, sepse e tillë ka qenë radha për ta riqercuar edhe një herë për publikun, pra u fillua me gjykatën kushtetuese, me gjykatën e lartë, me kryetarët e apeleve dhe me kryetarët e gjykatave të rretheve. Pa diskutim që procesi i vettingut ka patur një shpejtësi paralele të ndryshme me procesin që duhet ta bashkëshoqëronte procesi i zvendësimit të vendeve vakante. Dhe kjo pa diskutim reflektohet edhe në të dhënat që neve matim dhe vlerësojmë për efekt të studimeve tona të eficiencës gjyqësore. Më thatë se duheshin marrë masa paraprake për të shmangur këtë lloj kolapsi në burime njerëzore, të cilën tashmë lehtësisht e parashikojmë, kjo referuar edhe shifrave të dala nga vettingu dhe sistemi i drejtësisë i sapo reformuar dhe në procese sipër. Në të kundërtën, nëse masat janë të munguara, a ka një formulë të paktën për ta lehtësuar dëmin në sistemin e drejtësisë? Pyetja është tamam ajo pyetje e madhe për cilën thuhet që do të vlente ndoshta po aq para saç ju alokuan reformës së drejtësisë. Shqipëria nuk është se nuk ka burime njerëzore, madje përpara reformës unë kujtoj edhe pohimet karakterit që ka i shumë juristë sa ata po punojnë kamarier. Problemi është që nuk u gjet ndoshta mekanizmi i dur që këto burime njerëzore, edhe për shkak të kësaj specifike akademike, për ta lidhur dhe me lajmin që juve sapo raportuat, të mundeshin të kualifikoheshin dhe me një lloj programi, ndoshta jo emergjent, po një program i cili mund të kalibroheshe më mirë për t'ju përgjigjur afateve të procesit vettingut, të mund të pozicionoheshin në sistemin e drejtësisë. Sot që flasim, ne vuajmë për gjyqtarë dhe ky është një fakt i cili nuk mund të kontestohet edhe nga më optimistët e reformës së drejtësisë. Të vuash nga trupa gjyqësore, pra të mos kesh trup gjyqësore, do të thotë që treguesit të cilët kanë bën me performancën gjyqësore apo me eficiencën e gjykimit të gjykatave në përgjithësi, bien. Dhe unë do t'ju sjell disa shembuj që kam kënaqësi t'i bëj publik me ju për herë të parë edhe për audiencën tuaj të respektuar, se si trupa gjyqësore reflekton detyrimisht edhe mbi mungesën e eficiencës. Dhe këtu do të marrim gjykatën e lartë, e cila do të përqendrohemi tek puna InfoChip në këtë moment. Ju keni disa të dhëna interesante për cilat periudha bëhet fjalë dhe cilat janë gjetjet e reja të cilat vinë nga gjykatat e të gjitha niveleve, me sa diun InfoChip është treguar e vëmendshme me analiza në të gjitha qarqet e vendit. Po, keni shumë të drejtë. Ne mbledhim dhe procesojmë për efekt vlerësimi momentin kur një padi apo një kallëzim depozitohet në gjykat për të matur mandej kohën
që i duhet një çështje për të marrë shqyrtim të plot gjyqësor. Po ashtu ne matim dhe momentin kur një vendim gjyqësor i marrë tashmë rikthehet në studion e gjyqtarit apo të trupës gjykuese për të marrë arsyetimin përkatës në mënyrë që të bëhet i vlefshëm dhe i disponueshëm nga pala ndërgjyqëse. Këta dy tregues së bashku japin atë që quhet kohëzgjatja e procesit gjyqësor. Përgjithsisht ne jemi të mësuar me pohimin që një drejtësi e vonuar është një drejtësi e munguar, një nga motivimet dhe premisat mbi të cilat u ndërmor dhe vetë reforma në drejtësi ka qenë ankimi sistematik dhe i rëndësishëm i gjithë publikut lidhur me vonesat shumë të shprehura në sistemin gjyqësor të Republikës së Shqipërisë. Trupa gjyqësore është një nga kushtet e domosdoshme për të pasur gjykim të shpejtë. Nëse dhe matematika është shumë e thjeshtë, 10 çështje, një gjykat ka 10 gjyqtar, secili merr një çështje dhe e çon nga fillimi deri në fund. Nëse ka vetëm një gjyqtar, do të duhet 10 fish më shumë kohë. Pra kjo është pak a shumë matematika bazë në themel të këtij vlerësimi. Të dhënat nuk gënjejnë, kështu që ne kemi matur të dhënat në mënyrë që të mos etiketohemi, po themi ndër ata që janë kundër gjës apo pro gjës, pikërisht. Shifrat janë treguesi më i saktë dhe konciz. Duke i parë ato, a duhet vihemi në alarm? Në raport me gjykatën e lartë, e cila sot që flasim është, pra përveç se maja piramidës gjyqësore, ajo ka akumuluar edhe backlogun më të madh të çështjeve. Jemi duke folur për një backlog në rangun e 25.000 deri në 30.000 rekurse që presen të shqyrtohen, por nga ana tjetër, dhe unë më lejoni vetëm të hap celularin për të marrë tabelën, ndoshta ju keni konfigurime edhe në tabelën. Kur ka pasur trup të plot gjyqësore në vitin 2015, gjykata e lartë arrinte të jepte vendim apo të shqyrtonte duke i dhënë vendim 1462 rekurseve në një vit të vetëm. Dhe si është sot? Në vitin 2016, kur filluan këto lëkundjet e para, kemi 1140, për të vajtur në vitin 2017 me 1221 rekurse. Në 2018, kur u ndje plotësisht efekti reformës, vajti 219 rekurse, pra një ulje diku rreth 80% e volumit të punës. Drastike. Dhe në vitin 2019, kjo është një dhënë e cila bëhet publike për herë të parë, janë marrë vetëm 12 vendime në gjykatën e lartë të Republikës. Vetëm 12 në 2019. Dhe shifra e parë ishte? Në 2015 1462, në 2019 12. Pra, për saksi u pyeta nga 1462 zbresin në 12. Pra kemi një rënje të eficiencës gjyqësore me gati 99% ose 98%. Duke e parë këto shifra, të cilat në fakt janë rënje drastike dhe nuk ka nevojë të komentohen, 25-30.000 rekurse për cilat ju po flisni, me një përllogaritje të thjeshtë, sa vite do të duan? Në një vlerësim të para 2 viteve, ne llogaritëm diku rreth 20 shekuj. Pra po të mbledhësh kohën që duhet për të shqyrtuar një rekurs në gjykatën e lartë, për së vërtetë duhet thënë që gjykata e lartë apo gjyqtarët e saj nuk është se ishin më të papërtuarit krahasimisht me gjyqtarët e tjerë të trupës gjyqësore të Republikës së Shqipërisë. Për këtë përsëri statistikat na ndihmojnë të mos gënjejmë dhe të sillim gjërat ashtu siç janë. Për shembull, mund të them me përgjegjësi të plotë që nëse në gjykatën e re të gjyqësor Tiranë një gjyqtar merr vendim apo vendimon diku rreth 50 deri në 60 çështje themeli në një muaj të vetëm, në gjykatën e lartë, në momentin kur vettingu filloi të prodhonte efektet e veta, mesatarja e një relatori për të marrë vendime brenda një muaji ishte diku rreth 3 deri në 4 rekurse. Domethënë, pavarësisht se kush punon në gjykatën e lartë, presupozohet të jetë gjyqtar më i mirë se kushdo tjetër, në terma të rendimentit punës, ai është pak a shumë në 1/10 e eficiencës krahasuar me një gjyqtar të gjykatës së faktit apo gjykatës së shkallës parë. Kjo është një dhënë problematike, këto të dhëna duhet të vlerësohen dhe të analizohen, nuk e gjej logjike dhe nuk e gjej realisht befasuese se si në gjykatën e lartë kur vetë ata gjyqtar kanë pranuar shumë rekurse, kanë pranuar nga ana tjetër që të gjykojnë aq pak me një rendiment kaq shumë të ulët dhe që detyrimisht ka sjellë në rrethanën dramatike që aty çështjet janë vandak, pra janë si thua stiva të mëdha që presin për të gjykuar. Megjithatë, tashmë duket se rendimenti nuk është elementi apo treguesi kryesor, sepse të gjitha dhënia e vendimeve, proceset e mbetura pezull duken ngushtësisht të lidhura me procesin e vettingut. Në gjykatën e lartë aktualisht vettingu
dhe së bashku me gjykatën kushtetuese, po kjo duke dalë diçka më jashtë piramidës gjyqësore, ndoshta ka një si ta themi një momentum tjetër interpretimi gjykata kushtetuese, por në gjykatën e lartë detyrimisht një çështje shqyrtohet ose në dhomë këshillimi, pra ku merret vendimi nëse duhet pranuar apo jo një rekurs, dhe nëse pranohet detyrimisht duhet dalë në seancë gjyqësore me trup gjykues, pra me kolegj. Thënë të gjitha këto, vetligji e ka kushtëzuar gjykatën e lartë që në kushtet e pamundësisë së gjyqtarëve nuk mbledh dot kolegj për të bërë shqyrtim. Vetingu prodhoi një efekt të jashtëzakonshëm mbi këtë gjykatë. Jemi në kushtet duke folur që vetë kryetari i gjykatës së lartë, profesor Xhezair Zaganjori, u detyrua që pas një procesi të vështirë në shkallë të parë dhe më pas në kolegjin e apelimit të dorëzojë detyrën, dhe kjo gjykatë praktikisht nuk merr dot më vendime. Unë mund të saktësoj shifrën e 12 rekurseve për të thënë për publikun që këto janë vetëm 12 rekurse të kolegjit administrativ. Gjykata e lartë ka 3 dhoma, ka kolegjin administrativ, kolegjin civil dhe kolegjin penal. Civili dhe penali morën 0 vendime në vitin 2018. Thënë të gjitha këto, detyrimisht ne duhet të shtrojmë për diskutim publik dhe teknik çështjen se a është më mirë një gjykatë e lartë me problematikat e saj, por që gjithsesi mund të marrë 1462 vendime në vit, apo është më mirë një gjykatë e lartë e boshatisur, e cila merr 0 vendime në vit. Kjo është një dilemë e cila prekupon, është një dilemë e cila shqetëson dhe këtu duhet fillojë një diskutim. Dhe ju cilën anë të dilemës mbani? Unë mendoj që pra unë ndjek parimin e reduktimit të dëmit. Parimi i reduktimit të dëmit sugjeron në këtë rast që më mirë të punoj pavarësisht vonesave, ndoshta cilësisë jo fort të gjithë pranuar, pra gjykata e lartë nuk është se është institucioni që ka pasur besimin më të madh publikut, përkundrazi, më shumë ndoshta besim ka pasur një gjykatë rrethi sesa gjykata e lartë ku çështjet ktheheshin për rigjykime kështu me radhë, por 0 vendime do të thotë që në strukturën e vet piramida gjyqësore funksionon pa kulmin e vet, pra nuk është më një piramidë, nuk është më një strukturë. 0 vendime mund ta përkthejmë në praktikë në jo funksionale. Megjithatë, InfoChip tashmë bën analizën dhe demonstron shifra të cilat janë një saktësi më vete dhe tregojnë përgjendjen aktuale ku është procesi vetingut edhe gjykatat në Shqipëri, por a sugjeroni një formulë sekondare ndoshta? Gjykata e lartë mendoj që ka tashmë, pra ka marrë një formulë sekondare nga inxhinierët e reformës së drejtësisë për të plotësuar, sidomos për çështjet saktuara që kanë një lloj urgjence në mënyrën se si duhet shqyrtohet, pra pezullimi i ekzekutimeve apo çështje të tjera. Dhe ju flisni për huazimet. Po detyrimisht duhet të ndodhë diçka, por nga ana tjetër kjo nuk duhet na pengojë që ne të njohim një lloj dështimi në mënyrën se si u harmonizuan, në thonjza, afatet, ku në njërin anë vetingu e boshatisi gjykatën, por në anën tjetër institucionet që do duhet të funksiononin të sinkronizuara për të mbushur vakancat nuk funksionua dhe jemi në këto kushte. Ishte parashikuar apo rezultatet erdhën spontane nga dëmet të mëdha që i bëri vetingu sistemi drejtësisë, dëme po i quaj për shkak të numrit të lartë? Nëse do kishte qenë ky një parashikim, unë jam i bindur që Kuvendi nuk do kishte votuar pro inxhinierimit të gjykatës lartë. Kam frikë se nuk ka qenë i parashikuar dhe kjo është një mangësi apo një emet e gjykimit politik dhe vendimarrjes politike. Zotë Shella, unë ju falenderoj shumë për analizën dhe shifrat që sollet sot për ne. Faleminderit dhe gjithmonë kënaqësi për të folur me ju dhe një sezon të mbar televiziv gjithashtu ju uroj. Ndërkohë bizneset kanë afat deri në mes të muajit shtator për të paraqitur zyrtarisht të gjitha vërejtjet apo rekomandimet për nismën e fundit të qeverisë, atë të deklarimit të faturave online. Ministria e Financave njoftoi se për biznesin e vogël ky aplikacion do të jetë falas. Bizneset kanë afat deri në javën e 2 të shtatorit për t'i paraqitur zyrtarisht Ministrisë së Financave kritikat dhe rekomandimet për draftin e fiskalizimit që parashikon deklarimin e të gjitha faturave online. Afati është bërë i ditur nga Ministria Anila Denaj në mbledhjen e Këshillit të Investimeve. Pasa e konsultimit publik mbyllet juridikisht brenda këtij muaji. Ne jemi të hapur që për arsyen vetë faktit që muaji gusht është një muaj me limitime të burimeve njerëzore në institucionet të caktuara, por dhe nga vetë mungesa ndoshta e biznesit për ta njohur këtë projektligj në detaje, ta shtym marrjen e komenteve të projektligjit deri në datën 15 shtator, pasi kërkojmë vërtet që ky projektligj të diskutohet dhe të marrë parasysh të gjithë nevojat
e biznesit dhe të grupeve të interesit. Ndërkaq mësohet se gjatë mbledhjes me biznesin, e cila vijoi me dyert të mbyllura për median, drejtuesit e dikasterit të financave kanë deklaruar se aplikacioni nëpërmjet të cilit do të bëhen deklarimet online për biznesin e vogël do të jetë falas. Ky sistem pritet të bëhet funksional nga 1 janar i vitit të ardhshëm. Organizata botërore e shëndetësisë paralajmëron se fruthi është rikthyer në Shqipëri dhe 3 vende të tjera europiane që konsideroheshin të pastra nga kjo sëmundje. Pavarësisht mbulimit të lartë me vaksina, vendi ynë, Greqia, Republika Çeke dhe Britania e Madhe kanë humbur statusin e çrënjosjes së fruthit. Fruthi është rikthyer në Shqipëri dhe 3 shtete të tjera europiane që konsideroheshin të pastra nga sëmundja. Alarmi vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, sipas të cilës sëmundja nuk konsiderohet më e çrënjosur në vendin tonë, Republikën Çeke, Greqi dhe Britaninë e Madhe. Po përpiqemi t'ju komunikojmë juve dhe botës se po bëjmë hapa prapa, jemi në shinën e gabuar. Shtetet deklarohen si të pastra nga sëmundja kur nuk ka transmetim endemik për 12 muaj në një zonë të caktuar gjeografike. Përfaqësuesja OBSH-s tha se të 4 vendet europiane që kanë humbur statusin e çrënjosjes së fruthit, kanë një mbulim ekstremisht të lartë me vaksina. Kjo është këmbana e alarmit që po bie në botë. Të jesh në gjendje të kesh mbulim të lartë me vaksina nuk mjafton. Duhet të arrihet në çdo komunitet dhe në çdo familje për secilin fëmijë. Ekspertët e shëndetësisë thonë se gënjeshtrat apo keq informimet për vaksinën e fruthit kanë lejuar përhapjen e sëmundjes. Ata u kërkojnë rrjeteve sociale dhe liderëve politik të ofrojnë informacione të sakta dhe shkencërisht të besueshme. Fruthi i cili mund të parandalohet përmes 2 dozave të vaksinës MMR, është sëmundje ngjitse dhe potencialisht fatale, shkakton koll, skuqje dhe temperaturë. Sipas të dhënave të OBSH-s, në të gjitha vendet e botës ka një rritje të rasteve me fruth përveç Amerikave. Rreth 365.000 raste janë raportuar në rang global për gjatë këtij viti, 3 herë më shumë se sa në gjysmën e parë të 2018-s. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, i ftuari i radhës sot në studion e Ditarit është ambasadori i Kosovës në Shqipëri, zoti Syli Ukshini. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit. Zoti Ukshini, ECA-ket thuaja drejt Kosovës nuk kanë të ndalur kur, besoj po vini prej ande dhe e keni ndjerë edhe klimën e zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, që është pak më ndryshe dhe bën diferencën me zgjedhjet e kaluara. Çfarë mund të na thoni nga Kosova aktualisht? Ja, në fakt Kosova, domethënë, edhe atje është temperatura kështu, nëse mund të themi simbolikisht pak më e lartë, por është një situatë shumë normale. Domethënë pas dorëheqjes që dihet tashmë qeverisë Haradina dhe shpërbërjes së Parlamentit të Kosovës me 22 gusht dhe caktimit të zgjedhjeve nga presidenti me 6 tetor, publiku, partitë politike do t'i drejtojnë me 6 tetor kutive të votime dhe është një proces shumë normal. Dhe unë mendoj që kjo mbi gjitha klima që mbretëron në Kosovë tregon për një pjekuri edhe të klasës politike dhe të publikut. Domethënë është një proces shumë normal, që ju do të jeni dëshmitar dhe sigurisht nëse vini për të ndjekur votimet, ju do gjeni një klim që do ta gjeni në vendet edhe të Evropës. Kështu kanë qenë në këto 20 vitet e fundit. Pra, po mflisni për një proces të zakonshëm zgjedhor, pavarësisht janë zgjedhjet e parakohshme dhe një klim pozitive me klasën politike, ndonse ata do të garojnë tashmë për një post rëndësishëm dhe shumë ambicie. Diplomacia kosovare është në koherencë të plot me gjitha zhvillimet, natyrisht edhe ju në këtë rast. A do të ketë ndryshim të prioriteteve, cila do qoftë qeveria ose kryeministri i cili do të ulet në atë karrige? Keni bërë një pyetje shumë me vend. Unë mendoj që pavarësisht se vendi ndodhet në procesin paraelektoral dhe shumë shpejt elektoral, prioritetet nacionale të politikës së jashtme mbeten po ato që janë. Dhe që në momentin e dorëheqjes ne kemi marrë instruksione dhe kemi marrë edhe letrat dhe udhëzimet edhe nga zëvendës kryeministri i parë, ministri i jashtëm i Kosovës Bexhet Pacolli, domethënë që për të ruajtur fokusin në prioritetet e politikës së jashtme, sepse ato nuk janë prioritetet e ditës, nuk janë prioritetet që lidhen me partitë politike apo me zgjedhje, por janë prioritete nacionale. Dhe mbi gjitha, këtu fokusi është organizatat ndërkombëtare, fuqizimi i imazhit të Kosovës, pozicionit të saj ndërkombëtar dhe natyrisht përballja me një agresivitet të vazhdueshëm të diplomacisë serbe. Ju e dini ditëve të fundit që
kemi edhe një rast që është zbuluar në Afrikën Qendrore, domethënë për një aferë korruptive të diplomacisë serbe. Domethënë në këtë moment delikat, për cilën e përmendët edhe ju, cila është pesha që ka politika jashtme e Kosovës edhe diplomacia? Po, padyshim që është një nga shtyllat, domethënë të identitetit të shtetësisë Kosovës. Nëse nisim me këndej, pas administratës, edhe misionet diplomatike janë, si të thua, shtylla kurrizore e funksionimit të shtetit të Kosovës. Dhe mbi këtë bazë ne vazhdojmë punën me ritme të njëjta pa interferuar tek ne në punën tonë procesi para elektoral. Dhe mos harroni, në Kosovë ka një administratë shumë të konsoliduar. Nuk po bëj elozhe, po unë jam që nga themelimi i administratës ose që nga ditët e para në dhjetor të vitit 2000 dhe ka një ndarje dhe administrata, pavarësisht se secili mund të ketë bindje politike, është një administratë që nuk ka lëviz nga pozicionet që ka pasur. Domethënë, njerëzit janë të përkushtuar ta ruajnë paanësinë politike në punën e tyre të përditshme. Dhe mbi gjitha, te diplomacia kjo është akoma më shumë. Megjithatë, duke parë politikën e jashtme dhe diplomacinë agresive të Serbisë, e cila tradicionalisht është e njohur si e tillë, a shtohet përgjegjësia mbi shpatullat e diplomacisë? Sigurisht kjo që thua qëndron dhe ne ditëve të fundit pavarësisht që zhvillimeve të brendshme, nganjëherë edhe thuhet që politika e jashtme është zgjatje e politikës së brendshme, qëndron edhe kjo, por fakti që ditëve të fundit kemi pas këtë impinime tregon që asnjë moment domethënë nuk ka ramje në dinamikën dhe në angazhimet edhe të stafit të brendshëm të Ministrisë Jashtme, edhe të shefave të diplomacisë kosovare, nuk ka domethënë shpërqendrim ose largim nga fokusi i këtyre angazhimeve dhe këtyre objektive. Dhe mbi këtë bazë mendoj që kemi arritë ta bëjmë qartë atë që kishim thënë edhe para shumë muajve, para shumë viteve, që diplomacia serbe po përdor metoda mercenare, metoda kriminale, sepse sot në botën bashkëkohore të shkosh për shembull në qendra dhe në skuta të kryeqyteteve të ndryshme të botës dhe të japësh para për të blerë një ministër apo një zyrtar të një shteti, domethënë kjo s'ka të bëj absolut me asgjë demokratike, nuk ka të bëj asgjë me shtetin dhe ligjin dhe rregullat e funksionimit një shteti në sistemin ndërkombëtar. Është domethënë ajo diplomaci vetëm ka ndryshuar formën. Nëse në kohën e Miloševićit ka qenë me armë, ka qenë me represion, tani ka ndryshuar metodën domethënë me forma korruptive. Ju kemi parë në takime dhe komunikimet vazhdueshme me faktorin ndërkombëtar, ndoshta dhe informalisht, a kanë ata një qëndrim për këtë shpërfaqje që i bën Serbia vetes në raport me Kosovën? Faktikisht kanë, dhe mbi gjitha tani së fundi ju e dini që edhe vendet e Kuintit kanë bërë një deklaratë dhe mbi këtë deklaratë domethënë bazohen edhe qëndrimet e diplomatëve të huaj, sidomos aty në evropian dhe perëndimor. Në grupin i vendeve të Kuintit e ka bërë qartë që Serbia duhet të ndaloj këtë fushat agresive ndaj Kosovës, sepse ne kemi hyrë në një proces që quhet procesi i dialogimit për normalizimin e marrëdhënieve. Serbia herë ka tentuar domethënë ta keqpërdor dialogun, ta quaj se po bisedon për çështjen e Kosovës. Jo, nuk kemi të biseduar për çështjen e Kosovës. Çështja e Kosovës ka qenë deri në vitin 2008. Tani kemi hyrë në një proces që duhet normalizohen dhe kanë thënë edhe amerikanët dhe evropianët që ky proces i normalizimit të marrëdhënieve ka impakt të drejt për drejt në stabilitetin e vazhgjat të Ballkanit. Nisur nga kjo premisë, ne mendojmë që pas zgjedhjeve në Kosovë, me formimin e qeverisë së re, do të rifillon edhe dialogu natyrisht me disa problematika dhe gjërat e mbetura pezull, si është çështja e taksës, siç është fushata agresive. Dhe Serbia, nëse vërtet i përmbahet asaj linji që ka thënë se unë jam e gatshme për dialoguar, atëherë duhet ta përshoj politikën e tyre agresive. Por në kam thënë edhe në këtë studio, ndoshta edhe që jam historian, Serbia çuditërisht ka pas një sjellje të tillë edhe ndaj Shqipërisë pas vitit 1912. Në momentin kur nuk kanë arritur ta ndalojnë pavarësinë e Shqipërisë, moto e politikës serbe ka qenë Shqipërinë duhet ta mbajmë të destabilizuar. Dhe intenca e politikës serbe është që të interferojnë në Kosovë, sepse ata e dinë që
pavarësia e një vendi fëqinë si është Kosova, domethënë është një proces i paklyshëm. Dhe ju besoni se këtë moto e respektojnë edhe sot për Kosovën? Por në konstantën e politikës serbe karshi shqiptarëve, njëri është pak ka ndryshuar dhe është një mendësi serbamadhe, në kështu në kuptimin që edhe nëse mund të thuhemi, serbët akoma nuk po e gjejnë lumturinë e tyre për të jetuar brenda kufive të tyre që kanë. Legjitim. Po. Jo vetëm si ambasador i Kosovës, edhe si historian dhe si njohësi mirë i raporteve me Serbinë dhe procesit dialogut në vitet e fundit, a mund themi se ky vit ndoshta mund të jetë edhe viti finalizimit të një marrëveshje me ta? Ndoshta ky vit jo, por sepse ju e dini mirë që në tetor bëhen zgjedhjet derisa të konstituohet parlamenti, të formohet qeveria, por unë mendoj që në vitin e ardhshëm duhet, po është momenti që gjendjet një marrëveshje e obligueshme ndërkombëtare, sepse ky proces nuk mund të i dialogut, nuk mund të jetë i pahafatizuar. Sepse në momentin që bëhet i pahafatizuar, pa një cak kohor, pa një limit kohor, atëherë domethënë ekziston mundësia edhe e keqpërdorimit. Kjo është edhe pyetja e radhës. Në kohën kur procesi i dialogut dhe një marrëveshje është pa deadline, pa afatet përcaktuara, a mund themi se edhe interesa dhe çështjet madhore të kosovarëve, siç janë liberalizimi i vizave, çështja e demarkacionit, prekja e kufive, do të vazhdojnë të mbeten pezull si dialogu? Po ndoshta, por unë mendoj që shtetësia e Kosovës deshje apo s'deshje dikush është një produkt, është liria e shqiptarëve. Dhe derisa është liria e shqiptarëve, sepse shumica e kosovarëve janë shqiptarë në Kosovë dhe e pakicave të tjera, është një fitore e lirisë dhe mbi gjitha është një koncept që është varrosur me pavarësinë e Kosovës. Është koncepti i zgjerimit territorial të Serbisë. Unë e di dhe jam historian. Ndoshta Serbia kur u nis në 1912 ka pretenduar të dalë edhe në Dors dhe kjo mund t'i dhem nacionalistëve, njerëzve që kanë synime territoriale. Por Serbia është në të mirën e qytetarëve të saj, në të mirën e pakicës serbe, të jetë më emancipuar dhe të heqë dorë nga pretendimet territoriale. Sot në botën bashkëkohore, vendet që kanë pretendime territoriale tregojnë se jetojnë me një mendësi historike të shekullit 18 dhe 19. Dhe ju e shihni mirë, serbët akoma kanë referenca diku përmes jetën, janë instrumente domethënë mitike. Sot në botën bashkëkohore këto gjëra nuk ka. Unë mendoj që vetmja rrugë edhe Kosovës, edhe e Serbisë është domethënë rruga e arritjes së një marrëveshje, rruga e cila hap perspektivën edhe për rajonin dhe për integrimin e BE-s. Ne e dim që edhe Kosova, edhe Serbia janë vende të vogla dhe pavarësisht se janë të vogla, ata mund të jenë fëqinj konstruktiv. Nuk do të thotë që të përqafohen çdo ditë, por duhet ta respektojmë për qenë të tillë në respekt të njëri tjetrit. Domethënë sepse ne jemi këtu, fëqinj dhe ne jemi të përkushtuar si politikë jashtme të kemi marrëdhënie konstruktive me të gjitha vendet dhe e kemi dëshmuar. Por Serbia ka një qëndrim destruktiv si ndaj Kroacisë, si ndaj Bosnjës, si ndaj Malizi, si ndaj Kosovës. Domethënë këto politika agresive duhet të përfundojnë sepse Serbia ka qenë burimi destabilitetit që nga viti 1990 këndej dhe duhet njëherë për gjithmonë të mbyllet ky kapitull konfliktuoz në Ballkan. A është faktori ndërkombëtar për fund një garanci që Serbia të zihet ngushtë dhe të qëndrojë në legjitimitetin e saj brenda kufive të saj? Jo, unë mendoj që Serbia ka zënë vetveten ngushtë. Ne thojmë po e zure vetveten çfarën se bën dot. Unë mendoj që politikat e saj të gabuara, politikat e saj genocidale, konfliktuoze, domethënë kanë sjellë Serbinë këtu ku është, të jetë e armiqësuar me të tjerë. Serbia nuk ka humbur asgjë. Këto janë retorika që i përdor Serbia. Thotë ne po humbim gjithçka. Jo, Serbia nuk ka humbur. Përkundër se Serbia, nëse i referohemi të drejtës ndërkombëtare dhe historisë, vitin 1878, ku janë kufit e real të saj, pavarësisë ka arritur të glabërojë. Serbia, domethënë, është në territor më të zgjeruara? Më të zgjeruar, ndërkohë që Shqipëria në 1912 s'është po ajo. Domethënë, dhe njerëzit duhet ta dinë që lumturia e popujve, prosperiteti i popujve nuk është në tendencën e zgjerimit, ekspansionit territorial, por në mirëqenie dhe në zhvillim ekonomik. Që nuk e sjellin kufit dhe tokat. Ambasador, faleminderit që ishit të mëngjes këtu.
I rikthehemi politikës ndërkombëtare, mbetemi në Itali. Giuseppe Conte pranon mandatin për krimin e qeverisë së re italiane. Partia Demokratike dhe Lëvizja e Pesë Yjeve u dakordsuan më herët për krimin e një koalicioni qeveritar, duke shmangur zgjedhjet e parakoshme në Itali, ndërsa Matteo Salvini sulmon ashpër ishaleatët dhe bën thirrje për protesta. Një javë pas rrëzimit të qeverisë së dominuar nga nacionalistët, Giuseppe Conte pranoi mandatin për të krijuar një koalicion të ri qeveritar, me zotimin se do të udhëheqë një Itali më të bashkuar dhe gjithëpërfshirëse. Do të krijohet një qeveri për të mirën e qytetarëve, për modernizimin e vendit, për ta bërë atë më kompetitiv në kontekstin ndërkombëtar, por njëkohësisht edhe më të drejtë e gjithëpërfshirës. Mandatimi i Contes nga presidenti i Republikës Sergio Mattarella erdhi pas marrëveshjes së Partisë Demokratike nga qendra e majtë me lëvizjen populiste të Pesë Yjeve për krijimin e një koalicioni qeverisës. Vendimi preu brutalisht shpresat e Matteo Salvinit për zgjedhjet të parakoshme dhe për ta qeverisur i vetëm Italinë. Ishte pikërisht lideri i Legës që çoi në rrëzimin e qeverisë, duke i dhënë fund koalicionit me lëvizjen e Pesë Yjeve të Luigi Di Maios dhe duke kërkuar mocion mosbesimi për kryeministrin Conte. Në 20 gusht akademiku dha dorëheqjen dhe sulmoi ashpër Salvinin, duke e quajtur atë të papërgjegjshëm. Në fjalën e tij për gazetarët pas shpalljes së koalicionit, Salvini përsëriti kërkesën për zgjedhje të reja dhe tha se italianët do të ngriheshin në këmbë për të ndëshkuar Partinë Demokratike dhe lëvizjen e Pesë Yjeve. Përse shërben votimi kur ata që ne votojmë për t'i çuar në shtëpi kthehen nga dritarja me lojra pallatesh? Zgjedhjet janë vetmi alternativë dinjitoze. Administrata e re do të shërbejë deri në zgjedhjet e ardhshme të planifikuara për 2023-shin. Mundësia e një qeverie të re të drejtuar nga Conte pati efekt pozitiv në tregjet elektronike, ndërsa mendohet se ajo do të jetë më e kujdesshme dhe do të shmangë konfrontimin me Europën. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndajemi këtu dhe ritakohemi me ditarin orës 13. Deri atëherë qëndroni me A2 CNN.